parte e këtyre punëtorëve janë ato që kujdesen për të ushqyer një numër të madh të studentëve. Me përkushtim dhe dashuri të madhe, kanë shërbyer për gjenerata me radhë. Maleç Maliçi, punëtor në mendë që 34 vite, tregon për fillimet e tij kur erdhi këtu. U hap me nëzare studentëve fakultetit teknik, mjekësis edhe i arteve, kum punua si filestar, kum punua me në studentëve. Jumë konë punë të oriri, 17 vjetë, jumë konë të studiu shkollën e masinerinë në Ferizaj, e kum lanë vitin e dyte, kum këthi me korespondencë, jumë hinë me në studentëve. U lypshën punë të oriri, jumë hi këto me në studentëve. Që atë kuë punën me në studentëve. Një kuë në kanë largu sërbë nga puna, një 8 vjetë kemi pushu nanë edhe apet jemi këthi në qendër. Ka pas kohërat shtira dërë, kohërat kërë këmë hivën e në punë, ka pas u konë, që së të dhejmë na e fjalla një rejimi shtirë u konë, që atërë unë rëjshin politikat e Jugoslavisë, u hiqke kushtetuta e Kosovës, u hiqin senet, ka pas demonstrata këtu, studentat kanë hjekë shumë, ma shumë kanë hongën lëtësjelës, pezot tim lëtësjelës, atë që dhejshmë na Suzavas, na gjuën e se buke, këtu i kanë hjekë, kanë dërprejtë hongër buke, një qinë ka pas, Te lëshët ma e ka pas në atë kujtë. Jam shumë i knaqën se me të regu drejten, a i që i puno me studenta, pu plakke ma ka dalë. Se merini, shkojnë 4 vjetë një generatë, vjen një tjetër, shkojnë 4 vjen një tjetër, ki pun merini gjithë mënë, po të maj ka i knashtia studentve të mënë pak, e plesia, pleqëria, po të arken ma ka dalë. Si 17 vjeqar atë ku, nuk e kishte pritur që të kaloj gjithë këto vite në këtë vend pune. Jo, për besë nuk këmë menu, se këmë menu me shku në profesion timin, që këmë pasë maqinerin në profesion timin, e është trej ato jashtërarit punës atë profesion, po këmë menu me që këmë mesu, këmë qenë një kuët pak në shtetet jashme, në Gjermoni, kur në kanë ljargu sërmë nga puna, jemi këthuja petë të mas luftë edhe kemi fillu punën nga petë me studentë, hanë me studentë. 52 vjeqi tregon më shumë për eksperiencat e ti në menzën e studenteve. Ndërko, e përmen një rast interesant që i kishtë ndodhur me një student. Që i tregoj një eksperiencë që im ka metë kështu, sonë përnoj banakjerë, banakjerë të njëtën, një eksperiencë në erë orë një student, e më ka honë a bos ka pas triska, të rëkon puna me triska, bilet. A im student më në më dëgjën, ha a bom me marë bukë, tha që jo zbonë burë, na i kanë shtërnguë, po thujnë zbonë me marë bukë. Pa të riska zë bënë, edhe shkoj të gjelënat, kur shkoj të gjelënat, uveq e për adi provokuva, apo shona, apo vishka, apo ofendën, ja bëjke fytit qëtu, u përbike. Jumë qua ku marë tablën, buken, edhe ljongun, e ja kom qita atë, edhe i kom thonë qëre, në gëmë të shka. Me bom me më thonë ti se marë që tablë, sonëtën dhe sonëtën e lëshoj punën. Edhe s'muj me fjetë të shpija, muj edhe mu qmenë, se adi pas që i shkon undë U përbike, kështu ja ka më në topa, a i student më në më dëgjën e ditë cilë, është aje për shëndetin, është autikun puna, ku me ditë kështë, qaj është eksperienca që më kam jesë. Një grua tjetër që punon këtu që 26 vite, shprejet se puna dhe raportet e mira me kolegët, ka bërë që ajo të mos jetë pishman asë njëherë që është pjesë e këti stafi punëtorësh. Edhe gjithëherë mendoj që nuk plakna kur që punoj mesin e rinis. Ardhmeria jonë, kjo është gjithë shka për ne. Ka punë knaqë mas shumë ti, se është stafi mirë. E kemë drejtorin, një drejtor shumë mirë, që na respekton shumë. Edhe na kalujem shumë mirë me shëshni, me studenta, gjithëherë jemë të busqeshur. Nuk komendu që komene që ka qatë, po jem konë shumë e knoshne, me punë, me staff, me studenta. Për 29 vjeqaren, filimet e saj dhe përshtatja me punën ishte e letë. Prandaj, thotë se dhe disponimi saj ndërën sërë që vjen në këtë vend. Pa ndoshtë ta mosh 3, përshtatë është pak ma letë, si mosh djetër. Se mosha vjetër në ashtë një adin ndryshon edhe është pak ma agresiv, e mosha re është gjithër me busqeshur. Së pengon absolut të studentat një gjonë të tilë më të thonë. Shumë herë njëri ndoshta nuk është shumë i disponumë,
me probleme shtëpis, ama kur të vi këtu, jam shumë e kënaqur me studenta që i du shumë. Kjo mens ka gjësej 82 punëtor dhe frekuentuat nga një numër i madh studentësh që ndjekin mësimet në Universitetin e Prishtinës, Hasan Prishtina.